Po t'i shikon se armatorët janë bosh farë. Pse se s'ka? Kuj dilet? Të vej nafta ka që është laftari të merë. Me se të bunosh, me se të lëvizësh. Me të këto qmime, me të këto është laftari të lotë në mende kokës. Ashtë jash zëgonisht shtrej qmimi. Me s'pet mo. Na myti kret. Dile rëzidhja. Da e mylim nesër mo, se s'ka mo. Se? S'kimi lik mo për naftë. Reagimet e shumta duket se kanë detyruar Bordin e Transparencës që brënda 24 orëve të ndryshoj dyherë çmimin e karburanteve. Të premten, Bordi kishte vendosur çmimin e naftës në shifrën rekord prej 265 lek, por një ditë më pas, një vendimi dytë e ulit çmimin në 261 lek me 4 lek reduktim. Si pas vendimit të marrë nga Bordi të shtunën, benzina do të shitet me 236 lek për liter, ndërsa gazi me 86 lek për liter. Rrugët e Tiranës të shtunën ishin pothuajse bosh. Ato pak makina që lëvizin janë për punës e për emergjencë. Vetëm prizoret vim, në spital. Si zgjidhje, qytetarët shohin protestat edhe pse numri i pjesëmarrësve ka qenë kufizuar në tubime të organizuara deri më tani. Zgjidhjen më njëherë duhet të ulet nafta patjetër. Të ngrihemi të gjithë që të nxjerrë mend qeveri. Ta zgjidhen e jap shteti se ndajna individ ndajna gjithë. Normale është të dal protest paqësorë. Çmimi prej 265 lekë për litër i vendosur nga Bordi të premten përbën rekord historik për këtë produkt, edhe pse u la në fuqi vetëm për 24 orë, pasi u anullua një ditë më vonë.